Si e kalove kaq lehtë, Delinda Disha flet për humbjen e binjakëve të saj. Aktoria e humorit ndau disa muaj më parë me ndjekësit lajmin e trisht të humbjes së dy binjakëve të saj. Me anë të një postimi në Insta Story ajo tregoi për humbjen e dy fëmijëve që do të sillte në jetë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Aktoria ka nisur së fundmi në Egjipt pushimet me partnerin dhe djalin e saj. Delinda nuk e ka harruar ndjekësit dhe ka zhvilluar një ask me question në Insta Story. Mes shumë pyetjeve, një ndjekës e ka pyetur Delindën për humbjen e binjakëve të saj. Si e kalove kaq lehtë situatën kur humbe bebushat? Duket sikur çdo gjë shkon shumë mirë, i shkruan ndjekësin. Aktoria ka rrëfyer se atë periudhë nuk e ka kaluar mirë. Ajo ka shtuar se dhimbja e humbjes së fëmijëve është një dhimbje që do të jetojë me të. Nuk e kam kaluar mirë fare, vuajta shumë, është dhimbje që jeton me mua, ishin dy, jeta vazhdon, kam Dasantin, Eldonin, familjen, motrat, shumë njerëz që kanë nevojë për mua dhe dashurinë që i falu, unë ka shku. Thank you.